Elton, të përshëndes, porti Vlorës, si ndërportit kryesore në vend, një po ashtu një numër të lartë të udhëtarëve, të qytetarëve, të emigrantëve, turistëve të cilët vinë nëpërmjet kësaj pike të kalimit kufitar për të qëndruar për të parë Vlorën dhe jo vetëm për gjithë Bregdetin e Jugut. Çfarë mund themi për Gushtin? Po nisim nga dita e sotme, me dy tragjedit e linjës cilët kanë mbritur mëngjesin e sotëm, kanë mbritur rreth 1200 pasagjerë në portin e Vlorës, ndërkohë që referuar statistika për sa i përket prej datës 1 gusht deri në datën 14, pra deri në ditën e sotme, mes pikës së kalimit kufirit në portin e Vlorës kanë kaluar mbi 28.000 pasagjer, ose krahasuar me shifrat e vitit kaluar, jemi rreth 400 pasagjer më shumë me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pra, nga 1 deri në datën 14 gusht të vitit kaluar me këtë vit. Nga autorituale më është konfirmuar që fuksi pritet të vijojë të edhe gjatë 2-3 ditëve të ardhshme për sa i përket atyre që vinë nga Italia me tragedet e linjës Vlorë-Brindisi, ndërkohë që në fundjavë të shtunë dhe të diel kanë funksionuar deri 3 apo 4 tragete. Pra, kanë qenë 2 tragedet e mëngjesit cilat janë në funksion gjatë gjithë sezonit turistik, por këto tragete janë detyruar më pas me jenë basë zbarkimit të pasajerëve të njësë e sërish drejtë Brindisi të rikëtyrë në mbrëmje për të zbarkuar pikër ishtë pasajerët. Ne kemë për cilë, për shumë dita shtunë dhe djelë, kërësisha e djelë ka registruar një më të lartë pasajerët të mbritur në portin në Vlorës, ndërko që këto shkifra janë më të vërtet shumë të larta suar me një vit më parë. Normalisht nga statistika që kemi marrë nga autoritetet portuale, mund të presojnë... Në fakt edhe këto pamje duke në fakt edhe rata... Nga Kanadaja... Po, më thuaj Elton. Nuk mungojnë, si që thash, edhe nga Kanadaja, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo dhe nga vendet e tjera të Europës dhe të botës, e cilët vinë nga Italia me tragedet e linjës për qëndruar disa ditë në Vlorë, apo të eksploruar jugun, apo edhe vendet tjera të tësë.